Po kja, më parë, Beatrix të regoj përmes disa postimeve në Insta Stories se ka bërë tre tatuazhe të reja. Dy prej tyre I ka bërë në para kra dhe vendosi t'ua tregonte dhe fansave po atë ditë. Tatuazhi I parë ishte Wild Cat, që do të thotë mace e egër dhe si për saj, një zjarë. Në mediat online hodhën dyshimet se të dyja mund të lidhen ngushtë me Donaldin. Luaj me zjarë është një pjesë e tekstit të këngës që Beatrixi dedikoi Donaldit dhe Fire on Fire është kënga që Donaldi dedikoi Beatrixës në datë 14 shkurt. Por vetëm së fundmi, Trixa ka vendosur të ndajë mendiksit edhe tatuazhin e tretë, mante një foto ku ajo shihet e mërzitur dhe tregon dorën e saj të djathtë ku duket dhe tatuazhi. Trust no one, mos I beso askujt, shkuat në dorën e këngëtares dhe kjo morë si një tjetër dedikim kundrejt Donaldit.